Idoli Sërish Flaka, mëngjesin e 21 nëntorit. Kjo ishte era e dytë brenda vitit që Instituti i Mjekësisë Ligjore në Kosovë u përfshin nga zjarri. Incidenti i fundit ngriti shqetësim e reagim publik. Derisa institutit i dilte tymi, shumë i shqetësuar u pa dhe ish drejtori i institutit, Arsim Gërgjaliu, zyra e të cilit u dëgj. Por pse është i rëndësishëm ky institut dhe siguria e tij? Aty bëhen ekspertiza mjeko-ligjore e hetime mjekësore të të vdekurit. Instituti kryen zhvarrosje dhe bën autopsi. Edhe rastet më të dyshimta të vrasjeve kalojnë përmes këtij instituti. Brenda objektit ruhen edhe mbetje mortore të pa identifikuara të personave të zhdukur në luftën e fundit në Kosovë. Kur u shfaqën shumë reagime pas zjarrit, Ministrja e Drejtësisë Albulena Haxhiu tha se qytetarët kanë të drejtë të shqetësohen për shkak të atyre që kanë ndodhur në institut ndër vite, pa specifikuar se për çfarë pati fjalën. Zjarri së martës dogji dy zyre në katin e dytë të institutit dhe çatin mbi to. Askush nuk u lëndua. Zyrtarisht u tha se u dëgjën dokumente e shënime personale të zyrtarëve mjeko-ligjor. Por drejtori Ditor Haliti siguroi se ekzistojnë kopje digjitale të dokumenteve. Dëmet nuk ishin konsideruar të mëdha as në zjarin e 25 marsit. Njëjtë si për zjarin e atëhershëm, edhe për këtë të fundit, u tha se mund të jetë shkaktuar nga një defekt në rrjetin e energjisë elektrike. Megjithatë, Prokuroria e Shtetit po i vazhdon hetimet.